Gëzuar. Gëzuar. Kafe? Kafe. Ah. Do you have? Jo. Gëzuar me kafe? S'ka problem? Is the tolerance. Ti pi raki, Robert, e kishe lënë rakin? Sa Raki? Muaj e lë rakin? Se pash intervistën tënde. Me raki? Po. Shumë mirë, unë pëlqen shumë. Unë nuk pive shumë, but tani, E ke filluar prapë. Po. Raki është shumë, shumë mirë. Është e gjitha e E qetë, e qetë, shumë e qetë. Kjo raki, Robert, është e nxjerr nga vreshtat e teqes së Alipostivanit. Alipostivan raki. Po, është një rush që rritet edhe zhvillohet në të gjithë këtë zonë. Ne përpara folëm Po, për në lulet. Kodra, në kodrat, afër për rreth kodra, teqes së po. Alipostivanit. Përpara folëm për lulet dhe unë thash që nuk janë vetëm lulet dhe trëndafilat karakteristike teqeve dhe kopshteve për rreth teqes dhe familjeve të përmetit, po janë dhe pemët frutore. Po, me shumë pemë afër në teqe për ushqim. Me shumë gjelbërim dhe është një detaj shumë interesant që gjethet janë ngjyrë e gjelbër dhe simboli i bektashizmit është ngjyra e gjelbër, sepse është vijimësia e jetës.